detyrueshmëri. E konsideroj si një çështje e cila është treguar në shoqërinë tonë që doli të jetë më konservatore ose në kuptimin e matjes së votës dje në kuvendin e Kosovës, më me pesh se gjitha të tjera. Duhet më shumë trajtim dhe natyrisht ndoshta çësje e cila i zbërthen gjitha elementet e projekt kodit civil. Është fatkeqësi që nuk kaloi për një nen, për derisa 1629 nene tjera në kuptimsin e tyre kanë çështje shumë e rëndësi për gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, pa dallim gjinie, moshe, përkatësie fetare, race, orientimi seksual. Do të thotë kemi pasur në numër të madh çështje të cilat e rregullojnë drejtën kontraktuale, çështjet e ndryshme civile që e lidhin jetën e secilit qytetar nga lindja deri në vdekje. Dhe mënyra e fokusimit te vetëm ky nen, i cili në vete ka shpërfaq po edhe ndjenja homofobe, e gjithashtu edhe konservatizëm të shprehur edhe përmes bashkësive fetare në çështjen se si ata kanë bë presion ose kanë kërku publikisht nga deputetët të mos votohet projekt kodi, për këtë çështje ka tregu se kanë munges të kuptimit mirëfillt të tërë këti dokumenti legislativ, të dytit më të rëndësishëm pas kushtetutës. Natyrisht si grup parlamentari i pozitës se në atakon pesha me madhe në kuptimin e përgjithsis në kuadrë të institucionit, por gjithashtu nuk është për të përshëndetur ose gjithashtu lën hapsir për të kritikuar, edhe pozicioni dy subjekteve tjera opozitare më të mdoja PDK-s dhe LDK-s për mos pjesëmarrjen votim. Në fakt, nga PDK-ja ka qenë vetëm një deputet që mori pjesë dhe atë për ta kundështuar prej kodin, për diri sa të tjerët kishin ardhur në një farë mënyre më tepër në rolin e spektatorit se sa në rolin e kontribuesit për këtë prej kod. Ne kuptojmë se ka orientim politik, do më thëmë se cili grupim qofti pozitës apo opozitës, por janë disa përgjithsi të cilat shkojnë për tej, dhe pozita jonë si liqëvënës, si për pozitë, si për opozitë, është të përmërëndësi të deklaruat. Ne besojmë, po. Po, dhe opozita pra që një farmënyre, ja u la ju përgjithsin duke thënë se i keni numrat, por dhe vetë u tërhëqën, pra nuk votuan as pra as kundër as abstenim, pra një pjesë që ishte aty. Po, derisa mbase keni logaritë dhe në votat e opozitës të një pjesë, saj përket grupit parlamentar të vetëvendosjes dhe si shefe e këti grupi është ditur ky polarizimi deputetëve që ka qenë para prakisht 28 pro, 29 kundër dhe 4 abstenime? Tash nëse logaritet vetëm grupi vetëvendosjes, ne mund të themi se i kemi pasur 28-28, do më thonë nga ata prezent dhe 4 abstenime, për arsye se një kundër ka qenë i deputetit të PDK-s, do më thonë i deputetit Gjim Lushtoku. E vërtet. Pra ndaj kundërshtit për brenda nuk janë ditë se do t'jenë në masë, do më thënë, nuk është kërku të deklaruhën, përveç atyre që janë deklaru dhe për para. Kemi pasur takime dy me grupin parlamentar në raport me këtë temë, me gjithat një kemi pasur edhe munges të deputetve. Kemi pasur të deputetve cilet edhe do të, edhe në fakt janë deklaru për arsye të ndryshme, tre kanë qenë për çështje të udhëtimit, do të thotë që kanë qenë me data të caktuara shumë më herë, do të thënë për o qoftë organizime apo trajnime të ndryshme, ndërsa ajo çka gjithashtu ka qenë evidente, ka qenë që ka pasur paqartësi tek ata që edhe kanë abstenuar, do të thënë nuk ka pasur qartësi në prezantim të vullnetit të tyre përmes votës. Unë prapë mbetem optimiste, se do të kemi mundësi të kalojmë në një të ardhme të afërt projekt kodin, se duhet të debatojmë më shumë, se si shoqëri e kemi orientimin e përgjithshëm pro integrimeve, pro një farë forme e shoqërisë së hapur, cila duhet të pranoj edhe ndryshimet të cilat mund të mos jenë, ose mund të mos karakterizohen me shumisën e popullsisë, ajo që ka dominoj dje, dominoj referenca në tradit. Po dikur në Kosovë ose në Balkan ka qenë tradit edhe rohja e gruas, ka qenë tradit edhe rohja fëmive, ka qenë tradit edhe mos edukimi gruas, ka qenë tradit edhe mos pjesëmarja e gruas në vendimarrje. Do më thonë,
Këto janë tranzicione shoqërore të cilat ose do të përcjellen me dhimbje, jo, do të përcjellen me dhimbje. Nuk mund të themi se ndryshimi vjen lehtë. Dhe unë dje edhe kam deklaruar edhe në statusin tim që këto janë dhimbjet e rritjes së shoqërisë. Dhe e kuptoj, dhe natyrisht se duhet t'japim kohë edhe pjesës konservative, për arsye se në një moment të caktuar mendohet se sot po ruaj një vlerë ose një traditë, deri nesër të ballafaqohen me faktin se homoseksual ose lesbike lindesh nuk është një zgjedhje dhe nuk ka seanca shërimi ose shpëtimi që mund të kthejnë në rrugë të Zotit ose rrugë të mbarë.